si kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, si Odë Ekonomike përfaqësimi që i përfaqësojnë bizneset e Republikës së Kosovës, të shprehen shqetësimin ton lidhur me situatën e krijuar rreth produktit të qumshtit ose produkteve që dalin prej qumshtit. Është një situatë e padrejtë që po trajtohen prodhimet tona, prodhimet kosovare, për shkak se kjo është një zinxhir i tërë që përfshin prej fermerit, përpunuesit, prodhuesit, po edhe konsumatorit. Dhe ne gjithmonë kemi kërkuar që prodhimet kosovare të mbështeten, për shkak se edhe ashtu i kemi pak prodhime që prodhojmë Kosovë dhe na ka mbyt importi, dhe nëse i shohim të dhënat zyrtare, shohim që nëse i krahasojna me vitet e mëparshme, për shembull, nëse marrim për vitin 2022, shohim që mbi 1 miliard është rrit importi, ndërsa eksporti ka mbet në vlerat e njëjta. Deficiti tregtar prej 18.6% në 2022 është kurr në 14.4%. Dhe kërkojmë me urgjencën nga institucionet e vendit, këtë rast nga Agjencioni Veterinës së Ushqimit, po edhe ka Ministria e Bujqësisë, që mos të marrin veprime të cilat e prishin imazhin ose krijojnë të pavërteta ose krijojnë edhe panik te konsumatorët, që mos mi blej produktet e Kosovës. Produktet e Kosovës prodhohen me standarde më të larta, me cilësinë më të lartë, janë produkte që unë jam dëshmitar dhe them me plot përgjegjësi që ju bojnë konkurrencë dhe produkteve që prodhohen që 100 vjet, jo vetëm në tregun rajonal, po edhe në tregun evropian. Andaj prodhimet tona nuk meritojnë këtë trajtim, kërkojmë që produktet tona të subvencionohen, të mbrohen, po edhe të punohet që t'ju gjenden një treg më i madh. Kështu që këto kanë krijuar me mira vende pune dhe janë një segment shumë i rëndësishëm i degës së zhvillimit ekonomik, dhe Oda Ekonomike e Kosovës është e gatshme në çdo kohë 24 orë në shtat që t'i ofrojë Ministrisë së Bujqësisë, po edhe Agjencionit Veterinës dhe Ushqimit të gjithë asistencën, mbështetjen, po edhe dialogun në mënyrë që me zgjidh këtë paraqitje të produkteve tona që është krijuar me këto konferencat e fundit. Ne jemi në dispozicion dhe prapë theksoj që ofrojmë gjithë mbështetjen tonë, por të kihet kujdes se janë produktet Kosovës, janë mira vende punës që mundën me hup, janë mira fermer që mundin me hup baktitë e tyre si rezultat i krijimit të një imazhi jo të mirë për prodhimeve tona. Se nuk po krijojnë imazhin vetëm brenda Kosovës, po imazhi po krijohet edhe jashtë Kosovës. Dhe prodhimet tona ose produktet e qumshtit vetëm në mundësi për mu plasu e kanë tregun rajonal, edhe ato vetëm në Maqedoni, Shqipëri dhe në Maltëzi. Nuk e kanë mundësi në Serbi dhe nuk e kanë mundësi në vende tjera, në vendet e Bashkimit Evropian, pikërisht për shkak mos punës së Agjencionit Veterinës dhe Ushqimit që s'kan punuar që certifikata e veterinës të njihet. Është një treg për 500 milion konsumatorëve dhe kem kapacitet me eksportu në tregun e Bashkimit Evropian dhe nuk është punuar nga ana e institucioneve të shtetit që kjo certifikat njihet dhe këto produktet mund të dalin në tregun. Në vend që ne të punojmë që produktet tona të dalin dhe ta dëshmojmë që janë një brand i sigurt për konsumatorin, janë një brand shumë i kualitativ, ne përbojmë të kundërtën. Kjo është e padrejtë, për këtë arsye kërkojmë urgjencë Odë Ekonomike e Kosovës që të punohet, që brendi jonë të promovohet si një brand që i plotson gjitha kushtet, kriteret dhe përmbajtjen për të konsumuar nga konsumatorët. Është shumë i sigurt. Kështu që falenderit shumë edhe një për këtë mundësi.